Po ai po ofendon, jo na. Kush ai po ofendon? Kryeministri. Çka i ka thonë? Ai ka thonë, çka i ka thonë? Me Vučićin, a? Hajvona ju ka Ky i ka thonë me Serbinë. Hajvona ju ka Po ky i ka thonë me Serbinë. Po, e Dhe ta vërteton që ky... Po, Gas, cila më e rëndë, hajvona me Serbinë? Jo, valloj me thonë tratore, me thonë pas, më je me Serbinë, pec fish o ma e rëndë. A din çka, shiko, do më onë hajvan bon me konë, kofsh bon me konë. I pa ditun. Po, Edhe unë se kam rojt ato shka ka thonë hajvan. O shgut ka po gabim. Po vish mi thonë, çdo dit, çdo dit lume. A po të gutet për natë, po Çdo dit lume, çdo dit lume, çdo dit lume me ofendu. E me gjithë i keta, je njëri Rusis, je shpion, je njëri Serbis. Blevim, blevim. A, ja, nuk është e pranushme. Qa do të me bo këto raste, Blevim? Do të me kapërcy. Jo, jo, kur të thojnë ti je njeri Serbisë, ti je njeri Vučićit. Ti po e bashkon kritikën edhe mallkimin edhe shomjen. Unë shka kisha bo si këshilla, apo do me thonë? Po pra, qa do të me bo qa të ne njerëzve, Ti shumë shkollë në atë aspekt. Këshilla jeme është mos me ra, mos me ra në provokime, edhe mundëze me të pështu fjala mi ju thonë hajvan. Zoti Goshi. Mas miri është mi injoru, Se shqipe, ju edhe thonë mi edhe ju, lon, ju thonë njerëz mi të lon Serbisë. më qalë, Vazhdimësi, more edhe këtu në studio Mi ti lon kujton moçalin debati e kur vet. veshin Po shka pagu me prej bo që do Vučićit. njerëz, do Po, njerëz po janë prej gjakut edhe mishit, edhe po dalin për tej. Unë personalisht që s'un pyetje, masi ke pyetje retorike, i kisha lënë Jo, hiç moçalin e retorike, vet. pyetje dorën Shkretoni zemër, ju sa pyetje doni. drejt për drejt. Qitni etiketa sa doni. Unë, kur e din njeri që është i pastër, kritikom sa dush, a din shqipet. Që dhe tash... Po, Taulantin edhe pak, Taulantin ndërhyre, urdhro Tola dhe jeni në këtë drejtim Po se flas qysh rregullohet me rregullativën ligjore të.